Bëjnë shkollën, po shkolla në Rajë si shumë e mirë, nuk e dija e ke pa. Aty mundu nazë, aty shkolla re. Po a ka në zonës? Ka pak në zonës. Po pse ka pak në zonës? Se nuk ka shpresë. Po pse nuk ka shpresë? Se nuk ka investime. Po pse nuk ka investime? Sepse këta njerëz nuk din drejtojnë. Këta njerëz nuk din frymëzojnë. Atëherë si bëhet? Vetëm me almën që promovon. Edhe unë jam një nga njerëzit që më kemë promovu dhe të jam mirë njos dhe të ulem për promovimin e parë, se unë s'kom ditë qa janë rrjetet sociale. Masi kemi bërë emision bashkë, qoftë se të kujtohet, unë kuptova qa janë rrjetet sociale dhe thash, tash po filloj edhe unë të rrjetet sociale të promovoj punën time, të promovoj problemet, dhe siç kemi bërë këtë tavolinë që të ngrejmë problemet e ndryshme. Por duhet që mos bëjmë kompromis me të vërtetën, duhet i themi gjonat ashtu siç janë, pavarësisht se njerëzve nuk i vjen mirë kur i dëgjojnë. Por ama duhet i themi siç janë, sepse ky grup njerëzish që bëjnë tallavat darkë për darkë, që nuk i shef më njeri, sepse çojnë ujit e Bledit e Almat e tjetri, nuk i shef më njeri. Duhet shohin këto tavolina, që duhet mblidhet prodhuesi, që duhet vi Alma, që duhet vi kryetar bashkie që nuk ka komplekse, që të thotë që po, ky problem është shu, ose ky problem është shu, ose ky problem është shu. Pse? O Gjergj, Shqipëria është një vajzë e bukur, që i mungojnë damarët e gjakut, damarët janë rrugët, dhe kur nuk qarkullon gjaku, zemra në një moment ndalon, dhe kur ndalon zemra, trupi i një vajzë të bukur bëhet i bardhë, pastaj fillon edhe bëhet i zi, edhe bëhet, dhe ne jemi në këtë fazë. Ti nuk del dot nga Tirana. Ti do një orë të dalësh nga Tirana. Nuk del dot, sepse Tirana është shritur vertikalisht, por nuk është menduar si do lëvizet horizontalisht. Këta njerëz që do jetojnë në mënyrë vertikale, si do dalin nga këto godina vertikale, si do lëvizin. Ti nuk ke transport publik, ti nuk ke trena. Ti po zhvillohesh në mënyrë të fantastike, dhe unë jam pro zhvillimit, dhe jam pro gjitha buildingjeve, godinave të larta që po bëhen, por si do dalin këto njerëzit nga këto godina, ku do parkohet, si do lëvizet. Pra ti nuk del dot nga Tirana, ti nuk del dot nga Lezhë, ti nuk shkon dot deri në rrugën e Kuksit, si bie rruga e Kombit. Ti nuk del dot nga Elbasani, ti do një orë të dalësh nga Elbasani, një orë të dalësh nga Librazhdi, pastaj bllokohesh në Prenjas, pastaj bllokohesh në Mokër. Nuk arrin dot shkosh të Pogradec. Dhe sot që flasim, turizmi është lëvizje, është damar gjaku. Alma, sot që flasim ne, kemi qenë bashkë të dy dje, kur as të mundësi dhe as të rrugë nuk kanë qenë.